Punësimet në qarkun e Gjirokastrës gjatë kësaj periudhe paraqiten në rritje. Sipas të dhënave të Agjencisë Kombëtare të Punësimit, gjatë kësaj kohe janë shpallur rreth 250 vende të lira pune, nga të cilat 53 janë ndërmjetësuar me sukses, duke u konkretizuar në punësime. Sektorët që kanë pasur më shumë vende pune janë kryesisht përpunimi, prodhimi dhe turizmi, fusha që vijojnë të mbeten shtyllat e rëndësishme të ekonomisë lokale. Që kemi patur shpallje tek 250 vende të lira të punës, nga të cilat gati 53 janë ndërmjetësuar. Këto punësime përgjithsisht kanë qenë në sektorin përpunues, prodhim, por edhe turizëm. Synimi për vitin 2026 është rritja e punësimit të rinjve të grup moshës 16-29 vjeç përmes programeve të nxitjes së punësimit dhe trajnimeve profesionale. Kemi marrë një aksion për regjistrimin e të gjithë punëkursëve të papunë dhe gjithashtu të kemi sa më shumë të rinj 16-29 vjeç të regjistruar pranë zyrave të punës. Viti 2026 është një vit i cili ka shumë sfida, kryesisht punësimin e të rinjve, kjo jo vetëm nëpërmjet ndërmjetësimeve që ne bëjmë si zyrë pune në vendet e lira të punës të shpallura, por gjithashtu edhe nëpërmjet programeve të garancisë rinore. Kështu që kjo është një sfidë që ne e kemi jo vetëm në janar, por në çdo ditë të këtij viti 2026. Të rinjt, duke u informuar për gjithë programet që ka zyra e punës, janë të interesuar. Kështu që neve tashmë kemi nisur një aksion informimi për të informuar për gjithë programet që zyra e punës ofron. Autoritetet theksojnë se përmirësimi i tregut të punës dhe bashkëpunimi me bizneset lokale mbeten prioritet me qëllim krijimin e më shumë mundësive punësimi dhe mbajtjen e të rinjve në qarkun e Gjirokastrës.